E heqin nga puna, Lesha i Hakmeret ndaj policës që luftoi për pronën e saj. Është pezulluar nga detyra efektivja e patrullës Shqiponja e cila u filmua dje duke mbrojtur banesën e saj së bashku me dy fëmijët. Efektivja Blerta Dervishi u bashkua familjarëve të saj në protestën kundër prishjes së shtëpisë, ku një numër i madh përmbaruesish kishin ardhur për të ekzekutuar vendimin e gjykatës në mbrojtjen e policisë.